Mihrije Braha ka komentuar për herë të parë videon virale të kolegës së saj, Remzie Osmanit, ku ajo thotë se Mihrija nuk e ka ftuar në fejesën e djalit të saj, Platorit. Mihrija ka treguar se ka një arsye pse nuk e kishte ftuar. Remzia, kur e ka fejuar djalin, asajo s'më ka ftuar. E dhon për fejesën e djalit tim se kam ftuar, por Remzia, kur e ka martu djalin, më ka thirrur në dasmë. Por edhe unë kur ta martoj djalin, do ta thirr në dasmë. U shprej Mihrije Braha.